Më një qershor hapen kufit me fqinjet jo plazhet. Kryeministri Rama bën të ditur se duke nisur nga data një qershor, do të hapen kufit toksor me fqinjet, ndërsa theksoi se plazhet ende nuk do të hapen. Duke nisur nga një qershori do të hapim kufit me fqinjet për të gjithë shqiptarët. Ne do të vazhdojmë të bëjmë thirrje të gjithëve për kujdes. Ende nuk do të hapen plazhet, ka thënë Rama. Mëtej, kryeministri theksoi se kjo do të jetë java e fundit e kufizimeve të orareve. Kjo do të jetë java e fundit e kufizimeve të orareve, por fundjava pa makina do të mbetet në fuqi edhe për 2 javë të tjera, ka thënë Rama.